Edhe pse duhet të ishte një monument i traditës, disa dogma të kanunit kanë mbetur ende gjallë, duke shkaktuar plagë sociale, kështu thot Pjetër Gjoka, i cili prej 30 vitesh ushtron misionin si pajtues gjarqësh. Duke folur specifikisht për Lezhën, ai tha se zakonisht historitë e gjakmarrjes janë të importuara nga zonat verilindore. Po ne na shton këtë problemin e familjeve të mujume dhe problemet na shtojnë këto që vinë, se vinë fill sa ndodh ajo. Gjama atje ku ndodhë në Tropoj, nga Tropoja kemi, nga Dibra kemi, nga Malqia Madhe kemi, shpesher, kemi nga dyta raste, vinë dia palët, pa ditë njëri për tjetër. I ngujumi vend për të pëshevë, për dhe tjetë i lagat, atje në vend, për ku që kënë lesh, për nuk e dinë se ka edhe ngujumi këtu. Kemi nga dyta raste që i kemi dy palët tu. Aktualisht janë 35 familje të ngujuara në qarkun e Lezhës, për shkak të frikës nga gjakmarrja. Gjoka përmend 4 raste specifike, ku personat që kanë kryer krimin pas vuajtjes së dënimit, qëndrojnë të ngujuar bashkë me antarët e tjerë të familjes. Ne kemi për shembull 3-4 familje, jo 3-4, kemi një në Shkamkuq, kemi një në Grigzez, një familje, kemi një këtu në Lezhë, një Tropajan, kemi edhe një këtu në Larin e Semetes. Kemi 4 dorasat, familjet në jungë me pashtë dhe vetë dorasi, ka maru burgun, e këthin shpi. I kemi të 4 mrencët, janë për shpjet e vetat, të mbyllun, që të themon, pa bje spanore i thomineve. Të gjitha së bashku, në shkallë sharku, ne kemi 35 familje. Pjesa më e madhe e familjeve mbete në izolim dhe varfëri, ndërse se i përket shkaqeve janë kryesisht konfliktet e pronsis ato që kanë quar dhe brasja. Ka 2 vjetë që ne kemi nxarë fmit në ujimi. Kemi bashkë mos, sepse dhe kanunja ka, është edhe një përshutnime dhe i kanunit në të kushtet vështira. Dhe i kemi zerë, fmit, nuk kemi fmit ku ju më lirësh, kjo është një gjanë pozitive, një arritje. Shka që jetë janë të nërishme, po kërësor, shka ku kërësor, është varfria. Nërsa një nër shka që po ka që kërësore, që po të shikojmë shifrat, statistikat, janë rrëth 60%. Dhe qitha krimeve që ndodhin në qarkun e Lezhës, ndodhin për prone. Sepse prona në Shqipëri dhe në Lezhë veçmas, do thosha unë, është kaos i vërtet. Pjetër Gjoka shpreh se në 30 vite pun ka arritur të pajtoj dhe të nëzjerë nga konflikti 16 familja.